Bukur. Por më fal, më pyet. Por më fal, më fal. Se ne si popull nuk shohemi për lojtar tenisi, bilardo. Po, po, po. Si quhet kjo curling, është kjo që shtyn këtë. Asë di fare. Po, po, po. Ne shohemi për mundje, për peshgritje. Do ja këto sporte delikate. Do gjona që për boks, për karate. Po. Okej. Pas kam vendos kokshi ta çoj këtë djalin që gjej ka shumë i talentuar për pas 30 vjetësh. Po mirë që vëria shqiptare. Duke parë rezultatet e këtij djali nuk thot nuk bën një gjë më që tani do bëj diçka se vetë ashi ka qenë gjum. Kam pas luftën për korrupsionin, tash do me denocimin që kemi mbi vonë do shkojmë vend. Dhe ja shkon vend ja plas, ë? Ja plas. Pra, në Zhdoti Bezhani tha qartë pasër perspektivë, tha foli qartë, ndërkohë që Komiteti Olimpik Ndërkombëtar i mundjes ka thënë qartë, oh, dua alternativa, dua rritet që ka ai. Tani kalojmë tek, më fal, ku ishe? Po. Ishte këtu Gjergj Ruli, kryetari i komisionit që ia ndar ato bursat. Po. Pra legët që ka sjell bota. Po. Ky i ka ndar ato dhe thotë variantin e tij që shiko, menduan për atë djalin. Pasi menduan, menduan ata para, tani e di çfarë thotë funfare? Në funfare, di çfarë thotë? Çfarë thotë? Tash ja kemi ecë se s'ka më perspektivë. Ore, më fal. Kam një pyetje. Ja hoqet ti djalit, ja dhata ti djalit. Jo, ti s'e ka dhënë fare. Okej, okay, ja hoqet, pra ja hoqet. Ja të drejtën. Të drejtën, po. Do shkoj ai djali tjetër në botë, do dali, çdo thot bota. Po bota çdo thot, jo, ku çut lekët? Ku do shkoj ai djali tjetër minon? Po ja kush ustaj këtu. Si ta çe flamurin shqiptar lart këtu po. Kush do zë men? Kur do zë men ne? Nuk është që unë si kryetar komisioni duhet preshtoj njërin dhe të mbaj tjetërin. Por duke parë që Ajdari, kampioni trive për vitin 2013, me një performancë 19 dhe 20 vjeç, duke menduar që një performancë ka bërë për vitin 2013, 12, 13 edhe mosha, kampioni trive, kemi menduar që një atribut të provojmë të japim këtij sportisti. Duke parë dhe performancën shumë të dobët të zotit Ajdari në kampionatin e fundit varë 2014 në fund vitit, atëre ne e kemi pezulluar që para 2 muajsh financën që mos bëj asnjë kontributi për zotin Ajdari. Neve do të rimbjidhemi prap për të riparë dhjerë bursat, çdo sportist do të jetë përfitues burse për rezultatet, për performancën gjatë gjithë vitit. Edhe për sportistin Shala që nuk është përfitues, nuk është një dramë e madhe, sepse kemi shumë atletë dhe shumë sportistë të cilët do të pretendojnë për këtë lloj starti, edhe për këtë lloj privilegji, por ne do të rimbjedhemi prapë, do të arsyejmë prapë. The winner at the event is Exxon Shala, represented Albania. Pra ky ishte Gjergj Ruli, profesori, i cili as mish, as pesh, me gjithë se kam respekt për të, po tha perspektiva. Ndërkohë që ju kujtoj dhe zotit Ruli dhe zotit Bezhani që këta të Komitetit Olimpik Ndërkombëtar nuk janë budallënjë, që nuk i kanë thënë në formularin e tyre, nuk duam kush ka perspektiv, po kush ka arritje më zotri. Se perspektiva juaj, ja ku shpuri, ja hoqë të ashtë, se s'ka asë të rezultatja e. Nuk kam e të menume më daj, është. Hu, ka një ka të ko. Djarë, oke, rezultate, hec, futu, zhziu, shkërliu me dy njërë. Me kampionë, me medalje. Ato e shojnë perspektivën edhe ke një dy vjeqarë që s'ka figuar. Po, sigurisht minor, ore, se tek po flasu e këzon. A duke mund me perspektivë të që mund bojmë, 25 jam. Ma do 25. Si ka bo akoma, po, të... Se flet. Ka mund të bojmë. Po falë, zotë rinderuar, pse flet. Po ja heqë bursën në i tjetëri, po ta japu ty. Po kisit e dari, ja ka nejtë për momentin. Atë bursën, ja ka nejtë dhe do mblidhe dhe njërë komisioni. Për di kush është gjithë momenti, gjithë kleçka e kësaj gjëje, që mund të mblidhe dhe njërë komisioni, po? Edhe normalisht mund të vendosë prapë për një tjetër, se këta, po. A që bën, këpdojnë, ka plasur cipa. Po do gjenë një përqëndisje, një gjë do gjenë një tjetër. Jo, problemi është këtu që në lërat Rio 2016, nuk fusi fare emrin e Gzonit, më fusin dikë tjetër, e kupton ti çfarë absurdi mund të ndodhë kjo. Edhe djali nuk do shkon. Edhe ky shqetësim vjen nëpërmjet zërit babait të Gzonit. Ndije pak, ndije. Toma. Os bien. Pa realizu. Po. Bursa, edhe nëse nuk mirët, është shumë skandaloz, është shumë gjest i keq, është shumë përzgjedhje e keqe, është mirë, por rreziku më i madh është pas bursës çka. Ta fitojnë urmën, edhe zotërit në fjallë kanë mundësi që mos të qojnë. E qojnë një person dytë apo tretë. Mos të fusin në listë. Po,
siç po shifën punët, siç ka ndodhur me Said Prizren, siç po ndodhur me Gzon Shora, po ka shumë shumë ka mundësi. Jo, unë i them babait e Gzonit mos mërzitet. Që do çojnë njërin që do rrihet, do e çojnë. Po mos ta çojnë njërin si ato që e çuan atë që s'dinin not, që ran pishinë dhe e nxorr. I bën frymari gojë kor. Që do çojnë njërin që do ai dru do e çojnë. Atëre, miku im, sigurisht po të them, që nga ky moment, gjithë besoj ata që na kanë parë sonte që nuk janë pak. Ne të dy këtu do të jemi në kratë. Dhe tjetra ta rrugullojnë këtë palovën e diku serviten. Ku? Ndije pak, shikoje. Shikoje. Interesante. Vura re që e gëzoni, aty ndështarin nuk e hithte kur kështu lart, se nga që ishte tavani ulët, kishte atë se mos e përplaste. E hedh gjithmonë anash, e hedh anash. Deri sa metra mund shkoj kundështarit, domethënë në këto kapjet. Deri sa të kohë hapësirë, po aty s'ka hapësirë. Jo, po deri sa mund shkoj? 2 metra, 3. 2 metra në ajër. Ai ishte 1.5. Pritë zot, më të gëzoni, e gëzoni e hithte anash, e kapte e hithte anash, se po ta hithte lart mirë në tavan ai. E gëzon. Unë të falenderoj shumë që i besove shqetësimin tënd emisionit që thonë. Edhe të premtoj, sinqerisht, që nga nesër, problemi jo do jetë pjesë e ministrës së arsimit, pa dhe besoj që në mbledhjen tjetër që do bëjë Komiteti Olimpik Kombëtar Shqiptar, nuk ka çfarë të bëjë më. Jo se ka frikë nga ne, po se është turp. Është turp që ta marrë vesh gjithë shqiptarët që sportistët të tjerë me këto nivele botërore nuk trajtohen për buzën. Kaq që gjithë personat gjithçka natën e mirë, përshëndetje. Natën e mirë dashur. Si i thrasim. Ha? Ti thrasësh ti sot? Ja, çfarë. A le rava. Ha? Çe, problemi është. Jo, jo, problemi është ky thret i merr edhe ne zbojmë do të zomi apo jo. Problemi është vlaj. Problemi është këtu, që si ka pa gjithë emisioni, ka pak ne kamu. Kena dy goca më të bukura apo, ha? E di. E di, okay, bukur. I thrasim ne, ti do rish këtu. Thriti. Thonza.